Vjerën e 5 të kreshmëve, kisha kremton kujtimin e Shën Marisë e Egjiptit. Jeta dhe shembulli i saj u vendosën të kujtohen në periudhën e kreshmës për të dëshmuar se shpëtimi është i njëjtë, si për burrat ashtu dhe për gratë, dhe që të dy janë të paraspeshuar për para Perëndisë. Kisha ortodokse i referohet shembullit të kësaj gruaje, Marisa e Egjipti, e cila jetoi në shekullin e 6. Pjesa më e madhe e moshës rinore jetoi si mëkatare, por jeta e saj ndryshoi kur kuptoi zhvillimin dhe mesazhin e dashurisë për Perëndisë. Dita e kremtimit të lartësisë së kryqit të nderuar në 14 shtator si një forcë pandalshme toleroi kryqin në kishën e ringjalljes në Jeruzalem. Ky është mesazhi që përcillet sot në kisha. Shfaqja e Perëndisë tek Maria tregoi se pavarësisht gjendjes mëkatare të njeriut ka shpresë për të shpëtuar, pasi brenda njeriut gjendet akoma imazhi i Perëndisë megjithse i venitur. Pas kësaj shfaqje Maria mori mendimin për t'u afruar para Zotit. Ajo shkroi për 47 vjet në shkretë të tjerë, ku pendimi, lutja, kreshmimi dhe reflektimi ishin prezent çdo moment i jetës së saj. Ai jetoi në shkretë të tjerë duke treguar se mëkati do të bëhen shpejt, por largimi i tij është një vepër që kërkon një angazhim titanik. Ajo dha shpirtin e saj sa takoi priftin Zosima, i cili e kumboi në këmbë me gjakun e Krishtit. Kështu ajo shpëtoi kur u pendua, besoi, shpresoi, por mbi të gjitha kur u bashkua me Krishtin. Sot, kur janë drejt finalizimit të kohës së kreshmës, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të ndjekullin shembullin e pendimit, të lutjes dhe të kreshtrimit si Maria e Egjiptit.